Banorët e lagjës Velania në Prishtinë kanë bllokuar sot rrugët e lagjës së tyre në shenjë paknaqësie për gjendjen në të cilën ata ndodhen. Burhan Pajaziti, përfaqësues i banorëve të kësaj lagje, shpjegon se rrugët janë prishur në prillin e vitit të kaluar, kur Ushqyesi Rajonal Prishtina vendosi gypat për ta lidhur këtë pjesë të kryeqytetit me fabrikën e ujit në Shkabaj. Kan kalu një vjet e 4 muaj, apo një vjet e 2 muaj, ku as komuna, as Ushqyesi Prishtina nuk janë përgjegjës as qytetarëve, as banorëve të lagjës me ato që me dëmat që e kanë kriju lagjës gjatë këtyre punimeve. Por shefja e kabinetit të kryetarit të komunës së Prishtinës, Fitore Pacolli, tha për kallzo.com se kur komuna i ka dhënë leje për punën e sjellësit, ja ka përcaktuar dhe afatin për kryerjen e punimeve që ka qenë para dimrit të vitit të kaluar. Ne pajtohemi plotësisht me kërkesat e banorëve se kjo rrugë duhet punimet në këtë rrugë duhet të kryhen sa më shpejt që është e mundur dhe kërkojmë nga sjellësit që të bëjnë presion mbi kompaninë që punët të kryhen sa më shpejt. Por zëdhënësja e Ushqyesit Rajonal Prishtina Arjeta Mjeku fajson pikërisht banorët e Velanisë për pengim të punës së kompanisë kontraktuar nga Ushqyesi për rregullim të asfaltit të prishur nga vendosja e gypave. Ne kemi pas planifikuar që këtë rrugë ta shfrojmë në tetorin e vitit kaluar. Jemi duke tentuar edhe tash, mirë po ne po hasim në rezistencën e banorëve të kësaj lagje, kështu që sa më parë na lejojnë ta shfrojmë rrugën me asfalt në këtë drejtim po na përkrohet edhe komuna e Prishtinës, do të jetë aq më mirë edhe për neve dhe për ata. Sipas mjekut, banorët po kërkojnë që të kenë kyçe shtëpiake të ushqyesit në gypat e rinj, gjë që sipas saj nuk është e parapar në buxhetin e këtij projekti. Por banorët thonë se nuk duan arnim të asfaltit, por kthim të tij në gjendjen e mëparshme. Ata paralajmërojnë se edhe nesër do të bllokojnë rrugët e lagjës. Nëse institucionet nuk i përgjigjen kërkesave tona, atëherë lagja do të vendosë mi bllokuar rrugët e Velanisë, gjithsesi mi bllokuar dy arterjet, Isa Kastrati dhe Nitetori, dhe deri në momentin që nuk fillojnë punimet, atë rrugë do të ngelin bllokume. Kallzo.com shkroi edhe më herët për disa gropa që pengonin qarkullimin në rrugët e Prishtinës.